Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka udhëtuar edhe me linjën e urbanit të Porto Romanos në qytet, ku ka bashkëbiseduar me qytetarët mbi shërbimin e transportit publik. Qytetarët ankohen se mungojnë autobuzët në mas, nuk ka orare të shpeshta, oraret janë tepër të kufizuara, mungojnë abonet në sasitë mjaftueshme dhe nuk ka mbulim në mjaft zona të qytetit dhe rrethinat. Ndërkohë, kandidati demokrate ka theksuar se shërbimi i transportit publik do të ndryshojë rrënjësisht. Do të shtojmë linjat e autobusëve, do të dyfishojmë transportin. Dhe do shtrim linja dhe aty ku nuk ka linjë. Qyteti duhet të ofrojë linja transporti publik me abone për studentët, me tarifa fare zero për invalidët, me një ndryshim dhe një mundësi që edhe ata invalidët me karrocë mund të hyjnë. Dhe për fëmijët e shkollave të kemi po projektojmë një linjë dedikuar vetëm për shkollat. Jemi shumë të ngarkuar dhe jemi shumë problem sidomos linja urbane një. Për ne që jemi dhe në Porto Romano. Ashtë për luksi malë, njërëzit e edhe nuk i përbëllo të dojtë, angullu. Dhe shumë të në të ngushtë, në orë në anë, për shemë, ka njërë në anë, ose në anë dhe gjithë në verë, dhe ku të kimë kamë, se s'ka urban. Unë e pa është gjithë itinerarin e linjave të urbanit, është asë 1/3 e nevoja të dorësit. E njëta gjë është dhe me Flepa, dhe njëta gjë është me spitalën, njëta gjë është dhe me universitetin. Janë gjitha ndih mungojnë urbanën për kërkesat e qytetarëve. Nëse ekziston gjithë një abonet, gjithmona e mund kushtoj 6.000 lekë, dhe vjetra ose 9.000 që barë. Po e gjeni abonet? Është shumë vështirë. Studentët do kenë komplet linjë abonet të subvencionume nga bashkia së zbërë. Se ju merë një kaq pak nga bashkia sa nuk vëzë, dhe mund studentët e qytetit Durrësit të marrë përdoj sa zbërë. Krahas përmirësimit të cilësisë së shërbimit të transportit publik ndaj qytetarëve, kandidatja demokrate Grida Duma ka theksuar se pjesë e projektit të saj është edhe shtrirja e linjave duke prekur gjithë territorin e zgjeruar tashmë të bashkisë së Durrësit.